E më zotërum jam edhe dhe djallit, se dhe unë e ko gjarë në kësëm bëj mend. Nga pritja, na kem nevojë për mend. Po këta dy, momentalisht për mu janë su kështu dy dur. Që kjo dur, ka nevojë për qëtë dur. Qëto dy dur e shërben qëtë trup. Që kjo mendje e shërben durt edhe trupin. Bravo, mos. Na, sa është interesant. Unë e foli me gjuhën e shpirtit. Shpirti jeton në lukth. Në moment si më mu lukth e qes dorën e majt. Edhe dorën e djathtë edhe e maj shpirtin. Se shpirti këtu jeton. Në lukth, nuk jeton n'kry, kërkon. Kanë thonë pleqtë, din ky edhe ky e din. Kanë thonë, fort po ma don shpi, e, zemra, shpirti, shpirti po ma don, që don barki. Se çdo pozor, çdo sen që bëhet me bark, e ki të sigurt. A pi pajton sonte atë shpia bën? E, nuk e marrë me pajtu, jo, nuk e marrë me pajtu. Na nuk kemi prish, veç nuk e marrë me pajtu, ki po. me marrë fjalën. Po. Ti pa fol, pa fol, hiç je i bukur. Ngo, beso, ti pa fol je shumë i bukur. Krenari është, knaqësi është, po të përdorim këtë mençuri tonën, Këtë bukuri tonën, se ti je heroi im, ti je atdheu im. Ky është atdheu im, unë e di shka është domethonë lëvizja e Deçanit. Unë e di, duhet ta kuptojmë njëni dhe tjetrin, shka domethonë lëvizja e Deçanit, çka domethonë ti. Lëvizja e Deçanit ka dalë si shkas i do njerëzve si e keqpërdorin me pare fenë. Unë e di, se jam konë vetë në xhami, unë e ka ndodhë, jam rreh me njerëz në xhami. Se hoxha bëjke selam aleikum djath, kur e kthesha unë të majt, ai e kthejke kënej, do me lesh sikur majmuna, më fal. Si majmuna, edhe pi çoj selam atij hoxhës, si thot lecka, për flamurin që leckë nuk është ai bir qeni, ngo, kush do të jetë baba jem kuft, ai o bir qeni, flamuri nuk o leckë, por gjaku i jonë, ti para një jave pote shokun tem luftës, si u vra bollën boll, U vra ai, u dek në mal. Ka po. desh gjak. Po, i plagosur. Gjak, nga jo i plagosur, po kanë desh gjak njerëz. Copa copa kanë desh gjak. Ai nuk është leck, po është flamuri ynë kombëtar, shtylla kryesore, po. kryesore e neve shqiptarëve. Që kjo është shtylla e jonë. Nuk guxon ai bjesh qenin koftë edhe një më ta hej baba jem ja ka emrin. Në koftë nuk guxon me përmend me thon leck as kurgjo se u der gjak. Këta e jonë, unë e kuptoj mirë shka do më kjo. Këta e jonë si pasojë e qëtyne keqpërdorimeve, jenë aktivizu. Po deshta mi thonë edhe këtina. Unë e kum jetu në Amerikë. Unë e kum jetu në Evropë. Nuk jam kundër muslimanizmit. Se feja është këshill. Me njerëz me dash Zotin, se Zoti është po fuqia absolute. Po, po, po. Midis Amerike, u thirr zoni Muhamet, u thirr zoni, më ka thonë Amerikani, nalju, ha, shko falë, se më ka po se po i nëjë Ramazanin. Midis Gjermanie, shkoj falna, nuk janë kundër muslimanëve të mirë. Se një milion muslimon i kanë morë ata në Afganistan i kanë keqpërdorë, i kanë përdorë vetë Evropa. Neve na don Evropa, qështu qysh jem. Qysh jem, po t'jem devotshëm. Ti jesh muslimon i devotshëm. I mirë, ju e ekstremisht. Muslimon i bukur, bravo, të kënaqem bashkë. Po jo me do lesh si majmuna ngo, me të vërtetë më pengojnë. A beson unë pa i rrumë edhe nuk po dal bashkë mirë, më vje era, edhe te një po du më thonë. Por e livdove e përmene Pjetër Shalën. Pjetër Shalën e kum pas në luftë në Burrel. E ka vra ushtarin. E ka vra ushtarin e UÇK-së që ka qenë në luftë me neve. E ka vra, e ka prit luftën, e ka prish. Mos u livdo mo me Pjetër Shalën ti. Jo, jo. Na prit, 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 mos u livdo mo, lype pak histori. Unë, po du me thonë ty, lëvizja e Deçanit, se veç emni Deçan. Djepi civilizimit botnor janë Dukagjini.